Muaji Ramazanit pothuajse ka trokitur në dyert e besimtarëve musliman. Kan mbetur edhe 2 ditë që të fillohet agjerimi i këtij muaji. Atmosfera Ramazanit po ndihet në familjet kosovare dhe përgatitjet për këtë muaj vetë se ka nisur. Mualimja Mihana Goga Bekteshi duke juruar qytetarët për këtë muaj, sot në sheshet e Prishtines ka shpërndar vaktinë Ramazanit. Vërtet, besimtarët kishin bërë përgatitjet e duhura për muajin e begat Ramazanit dhe mirëpritën vaktinë Ramazanit duke juruar dhe ndarë përvojat e tyre bashkaresht. Pejgamberi ynë i dashur Muhamedi alayhis salam na ka porositur dhe thënë që sikur ta dinin besimtarët vlerën e muajit begat të Ramazanit, do të dëshironin që i gjithë viti të jetë Ramazan. Andaj të mundohemi ne që këto ditë begata të Ramazanit të shfrytëzojmë maksimum, duke bërë punë të mira dhe duke arritur kënaqësinë e Zotit. E qytetarët po e presin me padurim këtë muaj, të cilin e shohin si mundësi për reflektim dhe për mirësim të vetës. Sigurisht, edhe me shfrytëzu që mu transformu në jetë, me qenë se muaji Ramazanit është mundësi e madhe për njeriu. Kështu që aja që bojmë dhe të thotë është përgatitja psiqike edhe mu mundu dhe të thotë me bojmë një projekt që ka me dalë ma mirë dhe të thotë këtë mujtë Ramazanit. Para përgatitja ma spori ma herët, dhe mon para mujtë që i Ramazanit veç filloj me agjeru, edhe normal shkoj musafir, vi musafir si krejt. Urime Ramazanit, urime Ramazanit, Allah ju pranof, sa Ramazanit keni agjeru dhe rritasht? Shumë janë bunë. Allah ju pranoj. Me nostalgji dhe krenarinje i moshuar tregon përvojen e tij të agjerimit, qysh nga mosha 18 vjeçare. Pe 18 vjet tek nena, jo vetëm mashëm, kur nal nuk i kam. Allah ta pranoj. Edhe kum punue në breg detit para puntorim ku zhegëm 36 metra në alësi dhe pasha shpirë dhe gjikum i dhonë kur prish se kam. Besimtarët musliman këtë vit e fillojnë agjerimin e tyre të enten me 23 mars dhe e përfundojnë të enten me datën 20 prill.